الحمد لله ثم الحمد لله الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى واختار الإسلام دينا والصلاة والسلام على رسولنا محمد وآله وأصحابه أجمعين فلم دريم ذلف دريم تكون الله جل شانه كريو سيتو جدو سندت بمير سيتو باكو فيشن Mëshiruesi të përgjithshëm që na bëri musliman dhe që na bëri pjesëtar të umetit të pejgamberit të fundit, umetit të Muhammedit alayhis salam, të cilin e dërgoi si mëshirues, përgëzues dhe mësues për brezna të arshëm. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Paqja, mëshira dhe begatia e Zotit qofshin mbi të gjithë ju. Teleshikues të nderuar, mirë se vjeni në emisionin e fundit Shkëndija të Udhëzimit, të cilën emision ne kemi përgatitur çdo natë gjatë muajit të Ramazanit dhe në të cilën emision ne gjithmonë kemi sjell ligjërata të ndryshme me ligjërues të ndryshëm nga rrethi i Gostivarit. Ne pasi sonde jemi në fund të muajit të bekuar të Ramazanit, pikëspari duhet të falenderojmë Allahun xhaleshanuhu që na dha shëndet dhe që na dha jetë të arrim edhe këtë muaj të bekuar dhe të shpërblehemi me mirësit dhe me begatit të cilat janë padishim të shumta të cilat Allahu Gjeleshanu na i fali neve vetëm për nderë të këti muaj të bekuar. Të lishkuas të ndëruar, shumë shpet kalojnë ditët dhe netët, shumë shpet kalojnë muajt dhe vitet. Kjo është gjendja e dunjas, shpet kalojnë për njëherë, nuk vazhdojnë në një gjendja asë njëherë. Pra ki është lidhja Allahu Gjeleshanu të krijesat e ti. Sonde ndahemi nga muaj i bekuar i Ramazanit. Si kur të ishte një ëndër e cila shumë shpejt kalohi. Umbil kjo faqe. Ka fituar kush ka fituar, ka humbur kush ka humbur. Ramazani ka dhurata dhe mësime të mëdha të cilat duhet të realizohen. Prej tire duhet të jetë edhe vendosshmëri, luft të vërtet kundër shejtanit të mallkuar dhe për të ecur një rrugë të shëndosh dhe të drejt duke u larguar nga çdo padrejtësi dhe nga çdo e keqje. Të lishkuas të ndëruar, muaj Ramazanit kaloi dhe i do tjetë dëshmitari ini në ditën e gjikimit, dhe dëshpoj për ne, apo kundër nesh, më varsish nga punët që kemi punuar ne gjatë këti muaj të bekuar. A që ka bo punë të mira në këtë muaj, le të falemdroj Allahun Gjeleshanu dhe le të gëzohet për shpërblimin dhe për sevapin e fituar gjatë këti muaj. Edhe në fund të këti muaj, ne duhet të bojmë vepra të mira, të cilat do të nafrojnë të mëshira Allahu Gjeleshanu, do të forcojnë imanin tonë dhe do të ashtojnë numërin e punëve të mira në librin në të cilën shënohen veprat e njerëzive që punojnë gjatë veprat e njerëzive gjatë jetës së kësaj bote. Një nga ibadetet e tilla është edhe sadakatul fitri i cili jepet në fund të kësaj feste. Një ibadet tjetër, vepër e mirë, është deklaruarit e tekbirve, madhrimi Allahu Gjeleshanu, deri në faljen e namazit të bajramit, me të cilët tekbir në madhrojmë Allahun Gjeleshanu, ashtu si që në porositaj në Kurani fëmëllartë ku thotë, Estaizu billah bismillah wali tukabbirullahu ala ma hadakum wala allakum tashkurun. Thot Allahu madhruar, të madhuroni Allahun para te sa i udhëzoi dhe që të falemëndëroni. Në bajram çdo besimtar duhet të jetë i lumtur për shkak të mëshirës së Allahu Gjeleshanu të cilën ai e ka treguar, duke na mundësuar neve të përfundojmë Ramazanin me punë të mira të cilat ne kemi arritur t'i punojmë gjatë këti muaj të bekuar, ato janë namazi, agjerimi, leximi Kuranit, sadukatul fitri, ndihma e tjerëve dhe punë tjera të mira. Pra të gjitha këto punë janë më të vlefshme se tërë dunjaja dhe gjithçka që ka në këtë botë. Allahu Gjeleshanu në Kuranin famullar thot, i drejtohet Muhammedit a.s. dhe thot, thuaj o Muhammed, vetëm mirësis dhe mëshirës së Allahut le t'i gëzohen, sepse ajo është shumë e dobishme se ajo që grumbullojnë në këtë botë. Pra përfundimi i Ramazanit në realitet arritja e bajramit duhet të shfrytëzohet për ndërprerje të përhershme nga disa vepra të këqija,
e jo pas Ramazanit, përsëri të fillojmë me punë të këqija. Në qoftë se nuk vazhdojmë me punë të mira dhe pas Ramazanit, atëherë duhet të pranojmë se nuk jemi besimtar të fortë, me që nuk jemi në gjendje që tërësisht të mposhtim shejtanin e mallkuar. Pra besimtari vërtet duhet të jetoj një jetë të tillë gjatë tërë vitit, jo vetëm gjatë një muaj. Pra nuk ekziston musliman sezonal, për vetëm musliman komplet. Pra Bajrami është rast shumë i mirë edhe për pajtimin e muslimanve, dhe është moment i qëlluar në të cilën ne duhet të falim, të bëjmë halal njëri tjetrit. Është keq kur në një saf në xhami falen di musliman, ndërsa ata nuk flasin me zveti. Dhe shpesh herë për këtë është shkas vetëm një imsi, mirë po ata sikur nuk presin mëshirën Allahut, prandaj edhe nuk falin njëri tjetrit. Kush nuk mëshiron dhe nuk ua fal të tjerëve, as ndaj tij nuk do të ketë falje dhe mëshirë në porositë Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Pas faljes së Bajramit, është mirë të vizitohen prindërit, të afërmit, miqët dhe fëmijët. Fëmijët duhet të gëzohen me ndonjë dhuratë të vogël, dhe kështu t'i mësojmë të dhurojnë dhe t'i kujtojmë festat tonë në islame, dhe njëkohësisht duke i larguar nga festat jo islame. Pas muaj të Ramazanit, duhet të vazhdojmë me krerjen e veprave të mira, nga se veprat e njeriut nuk mbarojnë me përfundimin e Ramazanit, por mbarojnë me përfundimin e jetës dhe me ardhjen e vdekës. Teleshikues të nderuar, nëse namazi i Tarawih ka përfunduar, edhe më të qenë mbeten namazet nafile, namazet vullnetare gjatë muajve të tjerë, nga se kështu ka vepruar Muhammedi alayhis salam, i cili në një hadith të tij thotë: "O njerëz, përhapni selamin, ushqeni të varfurin, forconi lidhjet tuaja familjare dhe faluni gjatë natës derisa të tjerët bëjnë gjumë, dhe kështu do të hini në xhenet të shpëtuar, do të hini me selam." Siç duhet vazhduar pas Ramazanit me namaze dhe me agjerim vullnetar, ne gjatë muajt të Ramazanit duhet të vazhdojmë edhe me krijerjen e veprave tjera të mira, me farze apo nafile, si dhe të largohemi nga veprat e këtia gjinahet e ndryshme, në mënirë që të jetojmë mirë në këtë botë dhe të fitojmë shpërblimin dhe sevapin për jetën pas vdekjes. Përveç tjerash, dita e Bajramit është dita në të cilën çdo musliman dhe muslimane e merr shpërblimin Allahu Xheleshanu për veprat e mira që i ka punuar gjatë muajit të Ramazanit, të cilën gjë e vërtetojnë hadithet e Muhammedit alayhis salam, ku thuhet: "Kur të përfundoni muajin e Ramazanit dhe kur të shkoni ditën e Bajramit për ta falur namazin e tij, Allahu Xheleshanu thot: O melekët e mia, çdo punë kërkon shpërblimin e vet, dhe robrit e mi që kanë agjëruar muajin e Ramazanit, sot kanë ardhur të falin namazin e Bajramit dhe të kërkojnë shpërblimin e tyre. O melek, përgozoni besimtarët që unë me të vërtet i kam falur ata." Pastaj melekët thuan: "O umeti Muhammedit, kthehuni në shtëpi tua, sepse Allahu Xheleshanu ka fal të këqijat me të mira." Po ashtu Allahu Xheleshanu thot: "O robrit e mi, keni agjëruar për mua, keni bërë iftar për mua, shkoni në shtëpi sua fala gabimet." Edhe ne të lëshkuas të nderuar, të shpresojmë se përnder të këti muaj të bekuar, në ditën e Bajramit, inshallah kemi merituar faljen Allahu Xheleshanu. Prandaj të lutemi Allahu Xheleshanu për falje, sepse ai është falës dhe i do ata që kërkojnë falje Allahu Xheleshanu. Teleshikues të nderuar, sonte është emisioni i fundit Shkëndija e Udhëzimit, të cilën emision ne kemi emituar do natë gjatë muajit të bekuar të Ramazanit. Prandaj shfrytëzoj rastin që në fund të falenderojmë muftinin e Gostivarit dhe muftiun e nderuar Shakir Efendi Fetahun, të falenderojmë TV Globin, drejtorin e TV Globit Zotri Blerim Mustafin, si dhe stafin realizues të emisionit Shkëndija e Udhëzimit për kontributin e dhënë në realizimin e këtij emisioni gjatë muajit të Ramazanit. Pashtu falenderojmë edhe të gjithë kolegët të cilët morën pjesë në këtë emision me ligjëratat e tyre të bukura.
Ndërsa një falemderim të veçantë shkon për të gjithë ju të lëshikues të nderuar që ishim me ne gjatë këti muaj të bekuar. Zot ju më shiroft dhua pranoft i badetin tuaj. Para se të ndahemi nga ju të lëshikues të nderuar, ashtu si që kishim tradit që në fund të çdo emisioni të bëjmë një dua të përbashkët, edhe sonde dhe të bëjmë një dua bashkarisht me shpresë që Allahu Gjeleshanu në këtë natë të bekuar, në natën ku jep dhuratat për besimtarët e ti, për robrit e ti, që dhe sonde ne bashkarisht i lutemi Allahu Gjeleshanu. Prandaj lutjen dhe të fillojmë me këto fjalë. O Zoti lartësuar, të lutemi të na falish për gjithë gabimet që kemi bërë dhe për gabimet që vazhdojmë të i bëjmë. Ti e i mëshirëshëm, të lutemi na fal, na ndihmo të rrim larg nga gabimet. O Zoti lartësuar, të lutemi udhëzoj prindërit tanë, udhëzoj motrat tona në rrugën tënde e mos vdesim pa e kuptuar se kush është Allahu. Leri ata të shikojnë të vërtetën dhe ndihmoj ata ndaj presionit të miqve dhe të shokve që mundohen të largojnë nga ti dhe nga rruga ite. O Zoti lartësuar, të lutemi udhëzoj të dashurit tanë në rrugën tënde. Ata janë njerëz të mirë e të ndershëm dhe janë të mirë me ne. Ata asnjëherë nuk kanë folur keq për fen tonë. Të lutemi o Zot, udhëzoj ata në rrugën tënde të drejtë. O Zot i plotfuqishëm, bëje çdo aspekt të jetës tonë të jetë për ti dhe në shërbim të krijimit tënd. Dhe të lutemi na largo gjithë ato nijete të këqija që na i kemi. O Zot i lartësuar, shpëto njerëzimit nga armiku i vetvetes. Na mbro nga dhuna, na mbro nga friga dhe rreziku, sepse vetëm ti je mbrojtësi im. O Zot i lartësuar, na le që të duam ashtu që e meriton ti, dhe na bën që të kemi frikë ashtu siç e meriton ti. O Zoti plotfuqishëm, na shtot diturinë, një dituri me sinqeritet dhe jo për të kërkuar famë, pozitë dhe pasuri. Le të shërbej kjo dituri për çështjen tënde në rrugën që ti e pranon dhe le të përfitojë njerëzimi nga ajo rrugë. O Allah, të lutem na udhëzo fëmijët tanë. O Zot, mbroj nga gjithë ndikimet e këqija që i rrethojnë. Jepu atyre shok besimtar dhe ndihmoj ata të rinë në rrugën e drejtë, në Siratul Mustaqim. O Zoti plotfuqishëm, të lutemi na ndihmo të rrim larg nga haramat në këtë botë. O Zoti lartësuar, mos na le të ikim larg nga ti, pavarësisht nga vështirësitë me të cilat ti na sprovon. Le të shërbejnë këto vështirësi për të na bërë musliman më të fortë dhe më të sinqertë. O Zoti plotfuqishëm, bekoj dietarët tanë dhe liderët tanë që mundohen të venë islamin në rrugën e profetit dhe porosive të ti. O Zoti lartësuar, bekoj të gjithë ata që na kanë dhënë neve mësim për ti dhe për islamin. O Allah, na jep mundësi që t'i falin të gjithë ata të cilët na kanë lënduar neve me fjalët apo me veprat e tyre. Të lutemi o Allah, na i bashko zemrat tona. O Zoti lartësuar, të lutem na ndihmo që t'i shlim borxhet, na jep mundësi që janë halal, që të dalim sa më shpejt prej borxheve, e kështu të vëjmë para teje në ditën e gjykimit pa asnjë borxh dhe pa asnjë hak të huaj. O Zoti lartësuar, hapa rrugën djemve dhe vajzave tana që të martohen sa më shpejt, le të martohen me njerëz të sinqertë dhe të devotshëm që do të jenë të përshtatshëm për njëri tjetrin. O Zoti lartësuar, të lutemi të dhurosh të afërmive dhe shokve tanë fëmijë të shëndetshëm. Ato dëshirojnë shumë të kenë fëmijë dhe inshallah ata do të jenë prindër të mirë për fëmijët e tyre, të cilët do të mundohen të edukojnë sipas urdhrave tua dhe porosive të Muhamedit alayhis salam. O Zoti lartësuar, ndihmo jetimët dhe të varfurit, kudo që janë. Na jep mundësi që të bëjmë sa të mundemi për ta. O Allah, udhëzoj dhe mbroj rinin tanë nga droga, alkoholi, si dhe të gjitha haramet që ekzistojnë në shoqërinë tonë. O Zoti lartësuar, afroj të gjithë njerëzit më afër teje dhe më afër njëri tjetrit.
në fund na mbetet një motiv dhe si ti drejtojmë vetëm te Zoti dhe i lutemi që çdo ditë të jetë e bardh për ne e jo e zez, të jetë e drejt dhe jo e gabuar, të jetë e vërtet e jo gënjeshtër, të jetë me dashuri dhe jo me urejtje, të jetë me drejtësi dhe jo me padrejtësi, të jetë e mirë dhe jo e keqe, të jetë e bekuar për të gjithë ne. O Zoti plotfuqishëm, besimtarët tu që gjatë Ramazanit me dua dhe lutje të ndryshme të janë drejtua, dua dhe lutjet e tyre me i pranuar dhe në mëshirën tënde të gjithë me i strehuar. O Zot, gjinahet të na i falish, magfiret të na bosh, dhe në mëshirën tënde gjithmonë të na mëshirosh. Ja Ilahi, zemra tona na i pastro, me dritën imanit në ndryqo, në rrugë të drejt në uzo, me shefaatin e pejgamberit a.s. në përgozo, prej dënimit të gjenemit në shpoto dhe gjenetin nasip të gjithve në i ba. O Zot i lartësuar, të lutemi në besimtarët tu me sinqeritet, që bëjmë gabime dhe gjinahe në këtë jetë. Ja Rabbi, të lutemi ti mungesat në i bën tamam dhe neve në i merë shpirtin me iman. O Zot i lartësuar, të lutemi ti edhe vdekjen të kemi të lendë, se njëri pa vdek në këtë botë nuk ka me mbetë. Të lutemi në falë neve, ja Allah, veç teje që në falë tjetër nuk ka. Ja Rabbi, më shirën tënë dhe në kërkojmë se të gjithë na me zemër dhe me shpirt të besojmë. O Zot i lartësuar, të lutemi ti me islam në fërco, nga gjinahet në largo, me të mira tua në furnizo dhe jetën të përfundoj me punë të mira të gjithve në mundco. O Zot i plotfuqishëm, të lutemi ti të smuarit tanë në shëro, të vdekurit tanë në mëshiro, rinin tonë e mbro në rrugë të drejt në uzo, të gjitha lutjet tonë në e prano dhe në gjenet, inshallah të gjithve në bashko. Të lëshkuas të ndëruar, me shpresë se Allahu Gjeleshanu këtë dua, inshallah, në e pranon dhe në e bën kabul, edhe në fund, edhe njëherë ju falemëndëroj për vëmendjen tuaj, dhe për atë që ishi gjatë tër muaj të Ramazanit bashkë me ne në misionet tona, në të cilën ne jemi munduar gjithmonë të flasim për tema për të cilat ne kemi menduar se janë më të dobishme për të gjithë një, për të gjithë ne, edhe për atë, edhe njëherë ju falemëndrojmë të gjithëve për vëmendjen tuaj, duke ju lutur Allahu Gjeleshanu që të shpërblej me shpërblimet më të mëdhaja të ti. Prandaj në fund të lutemi Allahu Gjeleshanu që të jeni në mbrojtjen e ti dhe inshallah i tua pranoj të gjitha lutjet tuaja, tu japi një jetë mirë në këtë botë dhe inshallah gjennetin në botën tjetër. Zoti qoftë me ju. Në fund të përshëndes me përshëndetjen islame, selamu alejkum wa rahmetullahi dhe berekatu, paqja, mëshira dhe begatit e Zoti qofshin mbi të gjithë ju.